Amortizimi i godinave si dhe numri i ulët i punonjësve janë dy ndërshetësimet me të cilat përballet filiali i Postës Shqiptare në Lezhë, që mbulon të gjithë qarkun. Problematika më e madhe është në zonën e Mirëditës, kryesisht për shkak të terrenit të vështirë malor, duke bërë që ky institucion të dalë me humbje në këtë zonë. Alma Jaku, drejtorisha e Postës Shqiptare në Lezhë, shprehet se në çdo njësi administrative ka vetëm një punonjës, çka i detyron këta të fundit të punojnë me orar të zgjatur për t'i shërbyer komunitetit. Jaku ndër të tjera shton si është bërë kërkesë drejtorisë qendrore për shtim të personelit, ndërkohë që vitin e ardhshëm parashikohen dhe investime në godinat e postës në territorin e qarkut Lezhë. Dhe nga problemet më dha të filialit të postës Lezhë janë godinat 8 të amortizuara. Për vitin 2017 janë parashikuar investime. Për këtë të gjitha njësitë administrative dhe ajo dhe posta qendrore kanë probleme siç e kemi parë me lagështinë, baza materiale lë për dëshëruar. Por kjo nuk do të thotë që ne kemi munguar shërbimin klientit. Filiali i Postës Shqiptare në Lezhë gjatë kësaj periudhe të vitit ka realizuar të ardhurat në masën 104%, ndërkohë që janë reduktuar ndjeshëm edhe shpenzimet. Filiali i Postës së Lezhës ka realizuar të ardhurat në masën 104%, kemi të egalim, gjithashtu kemi dhe kursim në shpenzime materiale të 86%, duke i sjellë shtetit shqiptar 11 milion lek të ardhur për këtë periudhë të vitit. Ky institucion vjen të shtojë gamën e shërbimeve, duke qenë në vazhdimsi pranë qytetarëve në të gjithë territorin që mbulon.